Rreshjet intensive të borës të rëna gjatë orëve të fundit të shoqëruara me erë të fort kanë shkaktuar probleme të shumta në verilindje të vendit. Situatë e vështirë paraqitet në qarkun Dibër, ku shumë zona në Peshkopi dhe Bulqiz janë bllokuar nga dëbora. Trashësia e borës, sipas raportimeve në zonat e thella, ka arritur deri në 60 cm, duke e krijuar izolimin e pothuajse të gjithë fshatrave të njësive Lur, Selisht, Kalaj e Dodës, Reç, Zaldardh, Martanesh, Ostren dhe Trebisht në bashkinë e Bulqizës. Po ashtu, gjatë këtyre orëve ka patur edhe ndërprerje të energjisë elektrike. Shumë zona janë pa energji. Të gjitha grupet e OSHE ndodhen në teren dhe po punojnë për rikthimin e energjisë elektrike. Për shkak të bllokimit nga dëbora, banorët e njësisë administrative të Zerqanit në Bulqiz kanë qenë të detyruar të lëvizin në këmbë. Këto kanë hap privat, ka pagu lek dhe kanë hap, ka shku dhe i bifë e veni. Na e kemi shpia që më qërë shfarë e shpia modës. Se ka hap, asë rrëve e pare, asë këtë rrëve, asë kanë në menë. Shumë turposht. Shë, nuk e pa hapne. Sa ku e ke këtë lloj shteti, këtë lloj qeveri, shë ku? Shë rruga. Si shifet vetë, e shifni vetë. Po ju dilnim kam për të marrë ushqime kështu. Po kam, shë. Çfarë të bëjmë? Ndërkohë, probleme nga dëbora ka patur edhe në akset rrugore. Rrugët nacionale Peshkopi-Klos dhe Peshkopi-Qafdraj-Kukës, edhe pse të kalueshme, rekomandohet përdorimi i zinxhirve. Edhe akset Qafbual, Krast dhe Ura e Qerenecit Librasht kalohen vetëm me zinxhir. Situatë normale paraqitet në Kukës. Të gjitha rrugët në këtë qark janë të kalueshme, ndërsa problem mbeten vetëm zonat e thella malore, aty ku trashësia e borës ka shkuar deri në 60 cm. Edhe në juglindje të vendit problemet më të shumta paraqiten në zonat malore. 20 fshatra të njësive administrative Gorë dhe Moglic të bashkisë së Maliqit vuajnë mungesën e energjisë elektrike. Ndërkohë, shumë fshatra të tjerë të bashkisë Pogradec dhe Bilisht janë të bllokuar pasi trashësia e dëborës ka shkuar mbi 20 cm, ndërsa të gjitha akset nacionale në këtë qark janë të kalueshme.